Olsi Pengili menaxhon sot një prej strukturave më të spikatura të akomodimit, që kombinojnë shumë bukur trashëgimin kulturore vënë në shërbim të akomodimit, që është modeli i hotelit të shpërndar, ose meqense origjina e kësaj formule na vjen nga Italia, quhet zakonisht albergo diffuso. Si mendon ti se po funksionon ky model për një destinacion si Kruja, e cila raportin mes numrit të vizitorëve shumë të lartë dhe numrit të atyre që flenë në destinacion, pra që qëndrojnë më shumë se një natë, ose qëndrojnë së paku një natë, e ka shumë në disproporcion këtë raport. Pra, jo shumë njerëz qëndrojnë në Krujë, në raport me numrin shumë të lartë të vizitorëve që vinë ta frekuentojnë destinacionin. Po, si që theksove, ne po implementojmë një projekt të ri, edhe emri është cilësuar Kruja Albergo Diffuso, se normalisht struktura, modeli është italian, nga edhe ne kemi marrë pjesën e frymëzimit në bashkëpunim me partnerët tanë, po konsiston në promovimin e vlerave autentike lokale të zonës. Edhe në pjesën e brandimit që kemi bërë me dizajnin tonë është Kruja Albergo Diffuso. Kruja është pjesa primare dhe ajo që është emri i destinacionit. Modeli, pastaj siç e thatë, dhe me lobimi që është bërë vazhdimsi, fatmirësisht Ministria e Turizmit e njohur në ligjin për turizmin ka një nga strukturat akomoduese, siç janë edhe modelet e tjera, hotele, bujtina apo strukturat të tjera. Në realitetin shqiptar, unë them që ky është një model shumë i vlefshëm për të ruajtur atë që ka ngelur në këto 30 vite famshëm tranzicion që cilësojmë ne, pa u shkatruar nga ne. Dhe ky është modeli që na ndihmon t'i ruajmë e t'i rivitalizojmë këto vlera trashëgimisë kulturore, edhe t'i përkthejmë në vlera edhe ekonomike, duke i rigjallëruar këto zona, edhe duke sjellë edhe zhvillim në këto zona historike, që do e bëj edhe më të kollajt pjesën e restaurimit apo revitalizimit të zonës, duke kthyer shpresë në për këto zona një pjesë tyre dhe të braktisura. Që janë të braktisura, po. Kryesisht, ky cilësohet të jetë pra modeli më ideal, i cili ruan raportet ose balancat mes trashëgimisë, biznesit, turizmit të qëndrueshëm mbi të gjitha, pra që në vetvete edhe turizmi i qëndrueshëm, këtë ka për qëllim që të vendos trashëgimin lokale dhe kombëtare në shërbim të komunitetit duke i ofruar përmes turizmit. Dhe modeli hoteli shpërndar duhet të jetë pra një shtëpi që të jetë trashëgimi historike. Mundësisht monument kulturor, por jo domosdoshmërisht, sepse e vendosur në një zonë historike, të ketë një moshë të caktuar sa më të vjetër, pra 50, 70, 100 vjeçare e më shumë. Një shtrirje, domethënë, të zonës ku ndodhen këto deri në 300 metra larg me njëra tjetrën, domethënë që të jenë një shtrirje organike. Në Itali ato e zbratën nëpër këto lagjet e vjetra. Modeli me shtryrje vertikale, pra që të jetë një shtëpi dhe jo shtryrje horizontale. Pjesë, domethënë, një modeli tipik vertikal, tradicional, po kjo organike që bëhet një lagje për një zonë që është aty ndër vite, ndër shekuj, thjesht ajo jep një koncept revitalizimit, e rigjallëron, edhe thash duke marrë dhe balancën, kjo është shumë e rëndësishme. Do të thotë që të marrë një balancë të pjesës të shërbimeve që shtohen, po të qëndrueshmërisë, po shërbimeve që shtohen duke përfshirë akomodimin mbar restorantet, po duke mos cënuar autenticitetin e zonës, lagjes, ku tjetë edhe një bërthame mirë e personave lokal që aty vazhdojnë jetën normale. Duke u përpjekur që të ofrojë çdo aspekt të mikpritjes, të pajisur ose të dekoruar, le të themi, me elementët e trashëgimisë dhe elementët e këtu konsiston, do të thonë, ideja, do të thonë, siç ndodh në fakt, siç ka ndodhur me rivitalizimin e kësaj banese që ju e keni kthyer në Kruja Albergo. Ofrimi i shërbimit, do të thonë, akomodimit pranë shtëpive ekzistuese, po në nivel shërbimi standardit të hoteleve. Kjo është pjesa, do të thonë, që ndryshon nga modeli guest house, bujtinave
Pra të jetë një hotel i nivelit të lartë të akomodimit. Në mënyrën e ofrimit të shërbimit. Kjo bën diferencën me bujtinat tipike shqiptare. Të cilat edhe mund të çalojnë për nga ana e standardeve ose hyjeve, por janë të kuptueshme sepse në atë rast ti po ofron mikpritje si një shtëpi, kurse këtu je një shtëpi në versionin e një hoteli. Kjo është më thënë që bën diferencën, po. Dhe unë mendoj që duke pasur parasysh edhe atë që në gjuhën e turizmit i themi feedback, pra në listën e gjatë të përshtypjeve, Kryja Albergo Diffusa është cilësuar shumë lartë, që do të thotë që e ka zbatuar ekuilibrin e qëndrueshmërisë dhe të ofrimit të elementeve të kjo mund të ketë qenë ideja që trashëgimisë. Kam qenë dhe unë fanatik i kësaj pjesë dhe është bërë kjo rakordimi ose koordinimi më i mirë kësaj gjë. Edhe unë e kam kuptuar edhe duke e prekur. Çdo gjë në parim ja kam pas si koncept, po edhe duke e prekur, domethënë pjesën që të elementet sa më detajuar, domethënë dizajnit apo elementeve që kemi futur dekorativ, që janë element domethënë gjithçka të zonës, të përshtatur krejtësisht trashëgimisë. Domethënë ne kemi pas një feedback goxha të kënaqshëm, domethënë kemi ofruar nga 2023-shi, rreth 5 vite në restaurim, po feedbacku çdo vit përmirësohet në pjesën e përshtypjeve, rritjes të numrit të klientëve që kemi pranë në strukturës tonë. Në shtimin e elementeve të trashëgimisë që i bëni her pas here, në zgjerimin e kapacitetit. I pjesë e mirë e klientave, edhe me promovimin që po ndodh mas pjesës operimit që kemi 2 vjet, domethënë vinë paraprakisht për Kryja Albergo Diffusa, edhe për vetë simbolikën, sepse gjëja që bën më përshtypje e para është vendi ku ofrohet ky shërbim. Pra një kalaj mesetare. Është krejtësisht përballë kalasë së Krujës, muzeut historik, në krah të muzeut etnografik. Pamja që në ofron, domethënë realisht nuk është cilësuar rastisht balkoni i Ballkanit. Është fatlume, në rastin e Kryja Albergo Diffusa është fatlume sepse jo të gjitha modelet e hotelit të shpërndarë, le ta themi shqip, e kanë këtë fat që të jenë vërtet janë në qendra historike, po jo që të kenë kaq shumë komponent të gjitha së bashku. Pastaj atë pjesën e kuptimin e falë që ka kjo zonë, ose pjesë e jo rastisht e zgjedhur edhe sigurisht është studiuar në shekulin 15 në primë besedar nga heroin kombëtar, pozicion strategjik, ka vlera strategjike edhe për pjesën, shpinën të mbrojtur edhe syt nga deti. Edhe cilësimi Ballkanit nuk është cilësuar rastisht, sepse realisht është privilegj edhe po ti lexosh një pjesë të mirë të përshtypjeve për te problematikave që ne kemi, domethënë pjesa shërbimit që gjithmonë duhet të jetë në përmirësim. Edhe dritaret e asaj pjesës tjetër që poshtohet, që shohin të gjitha nga deti, domethënë balkoni, veranda. Është një pamje e jashtëzakonshme. Edhe ato cilësojnë në pjesën me verandën që u bë funksionale këtë vit, domethënë është mrekulli dhe ato thjesht ka që klient që rrinë 2 neta dhe thjesht që shijojnë atë qetësinë apo pamjen që të ofron ajo zonë aty që realisht nuk ka vlera, domethënë. Për këtë ne duhet të arrijmë të kuptojmë dhe këtë unë loboj edhe me një pjesë të mirë të operatorëve të ri që po futen në këtë biznes të akomodimit të hotelerisë në qytetin e Krujës, apo dhe në gjithë nivel kombëtar. Ne duhet të shesim autenticitet. Unë them, është shumë e lehtë për ta kuptuar, por e vështirë për ta realizuar. Jo, ideja e kuptimin ti nuk mund të jesh atraktiv, po nuk je autentik. Ti duhet të jesh vetvetja. Kjo është mbi gjitha. Dhe ne në këtë drejtim duhet të lobojmë. Yes, hi. Welcome. Edhe, domethënë, sepse dalim edhe këtë tematika që përmendë. Kuptimi Kryja ka qenë destinacion që përpara viteve 90. Patjetër, pra që në kohën me rëndësinë e muzeut edhe ka pasur historik. Po prit se do dalim pak këtu, domethënë se do dua që edhe ta ngjeshim pak bisedën, por këto pyetje unë duhet të t'i kisha bërë qysh në fillim të bisedës, por nuk ka problem se mund t'i shtellojmë tani. Dhe dua të pyes jo në cilësinë e një sipërmarrësi që ka marrë përsipër të menaxhojë një strukturë të tillë, por në cilësinë e një djali, një eksperti që është marrë me vite me turizmin dhe kupton pak a shumë edhe filozofinë e qytetit ku jeton. Sipas teje, pse Kryja çalon, po e themi në thonjza,
në sektorin e akomodimit. Pra, pse vazhdimisht cilësohet si destinacion ditor? Do me thënë, ka numrin pothuajse më të madh të vizitorëve. Muzeu Historik i Krujës është muzeu më i vizituar në Shqipëri dhe me një fluks të tillë është mëkat që gjithë këtë rrjedh turistësh të mos e shfrytëzosh deri në fund për ta akomoduar në qytet, për ta bërë të qëndrojë një natë dhe më shumë se një natë, për të frekuentuar, pse jo, edhe destinacione të tjera që janë rreth e qark Krujës. Kemi Qafshtamën, kemi Sari Saltikun, kemi ture të ndryshme, aventure që e bëjnë destinacionin e Krujës jo thjesht një qytet të vogël, por një destinacion në kuptimin e plot të fjalës ku ti të qëndrosh disa ditë për të shfrytzuar itinerare të ndryshme ditore, të cilat mund të nisen nga Kruja, pse nga Tirana. Domethënë, përmbledhja që dua të bëj pra me pyetjet e mia është sipas teje cilat janë shkaqet që raporti mes vizitorëve ditor dhe atyre që qëndrojnë është kaq disproporcional. Konstatimi shumë i drejtë i pyetjeve që u ngritën dhe kjo është problematika kyçe e zhvillimit të turizmit në qytetin e Krujës, edhe zhvillimit në perspektivë, zhvillimit qëndrueshëm edhe për të pasur një kuptimin, një feedback sa më të mirë për gjithë zonën, për zhvillimin e zonës dhe për gjithë qytetarët, që të përkthehet në një përmirësim të nivelit të jetesës. Çfarë e bën Krujën që të mos jetë një destinacion ditor? Kemi dy problematika kyçe asaj pjese. Pjesa e parë, edhe pse ka qenë destinacion që fillimet para 90-s për shkak të muzeut historik kombëtar që është Konstantinopeu. Edhe ideja nuk kemi pas këtë lloj vizioni, duhet të jemi realist asaj pjese, edhe duke qenë shumë afër në shtrihje gjeografike me Durrësin, me Tiranën, ku hoteleria atje ka qenë zhvilluar më përpara, po edhe ne si kryetar nuk kemi treguar vizionar që ta kishim kap në fillim, ta kishim kap këtë pjesë e fillim të 90-s, edhe të ishte pas ky lloj vizioni që ky qytet duhet të kishte marrë, domethënë të ishte ngrit mbi perspektivat e historisë, sepse është simbolik për gjithë shqiptarinë, dhe kjo është fakt, dhe është krenari. Edhe trashëgimi kulturore që normalisht përfaqësohet në pazarin. Pra, le të themi, nëse do t'i rreshtonim me pika, do thoshim që arsyeja kryesore është distanca e shkurtër nga Tirana dhe mungesa e strukturave akomoduese. E shoqëruar pastaj, sepse strukturat akomoduese duke marrim nga 2024 po shtohen dhe po hapen, tani mund të jemi diku rreth arrimi numrin rreth 100 struktura. Që do të thotë situata sidoqoftë po ndryshon për mirë. Po ndryshon, sepse realisht është bërë më e prekshme pjesa e zhvillimit, e rritjes numrit të turistëve, normalisht është përkthyer një interes për të eksperimentuar dhe për të financuar, investuar në këtë lloj fushë, në këtë pjesë. Po kjo normalisht nuk ngel vetëm me kaq, edhe pastaj që vizitori të mund të qëndrojë më shumë se një natë, i duhet të përkthehet edhe me një paketë të mirëfill turistike. Që kjo nuk mund të thuhet edhe për gjithë zonat tjera të Shqipërisë, po flasim për rastin konkret të Krujës, po takisht në të gjitha guidat profesionale, ndërkombëtare, po dhe platformat që bën pjesën e provimit turistë shqiptar, Kruja identifikohet si paketë gjysmëditore. Edhe përkthehet në vizitën e dy muzeeve, pazarit vjetër, edhe pjesa e tyre kthehet mbrapsht, duke marrë një përshtypje pjesë shumë të vogël, po. Shumë duke mos njohur për shembull lagjen e vjetër të Kalas që unë besoj se vështirë të gjesh, do të thonë 70% e turistëve që vinë në Krujë nuk e shëtisin fare lagjen. Ture apo eksperienca që mund të ofrohen vetëm brenda zonës historike, brenda Kalas Krujës. Ku ka monumente kulture që është hamami, që domethënë 10 objekte të tilla që bëjnë realisht shumë të larmishme këtë pjesëzonë. Dhe ne në fillimet e mia që jam angazhuar në pjesën e turizmit dhe me një organizatë trashëgimisë kulturore në Chicago për në Shqipëri, kjo ishte ideja, domethënë ku bën rreth 3-4 itinerare vetëm për zonën e Kalas, ku fut itinerar edhe religjioz për shkak se kishte. Do ta mbushnin jo gjysmë dite, po një ditë të plotë. Po me përfshirjen e eksperiencave të artizanëve apo të zonjave këtu që mund të bëjnë gatimet tradicionale, patjetër që mbushet që ka shumë aktivitete për të bërë. Po pastaj Kruja ka shansin për te pjesës siç e theksuam të historisë që personifikohet me muzeun historik kombëtar, simbolik, mbar kombëtar, domethënë që ka numër vizitorësh, domethënë të shqiptar, të rajonit dhe diasporës pafund, dhe që nuk e tradhtojnë asnjëherë këtë pjesën, domethënë janë pjesënik të Krujës. Edhe që dhe ne duhet jemi mirënjohës edhe ndaj atyre.
pjesën e pazarit, trashëgimisë kulturore që normalisht shumë i pasur, edhe ai me problematikat e veta që Shiko, pak a shumë ne kuptuam që në Krujë vizitohen muzeu historik, muzeu etnografik, bëhet një shëtitje këtu në këtë sheshin rreth e përqark, në pazar dhe iket. Ndoshta ata më guximtarët ose më kuriozët mund të bëjnë vetë, le të themi, ecejake brenda lagjes së Kalas, ku ka objekte të ndryshme kulturore, por të cilat nuk shpjegohen. Pra, ka guida që i shpjegojnë, ka guida që nuk i shpjegojnë fare. Unë do doja, le të themi që ti je në rolin e guidës për një turist që të ka ardhur në hotel. Ti ku do ta çoje nga Kruja nëse ai do vendoste të qëndronte disa ditë? Pra, çfarë mund të shikojë një turist kur vjen të qëndrojë, të flejë në Krujë? Se në qytet e morën vesh, rreth e përqark Krujës, çfarë mund të shikojë? Kjo është sfida e të ardhmës për ne si qytet turistik. Edhe për ta thyer këtë pjesën e destinacionit gjysmëdhjetor, duke integruar përtej zonës qytetit edhe zonës historike siç e kam, duhet përfshirë patjetër pjesa e natyrës, eksperiencave, domethënë larg qytetit. Duke kur përfshihet Parku Kombëtar i Qafshtamës, si është privilegj që ne kemi, është vetëm 40 minuta larg, problematikat e rrugës patjetër që atje janë, edhe për njerëzit që janë larguar. Parku Qafshtam. Thjesht është një destinacion që duhet vizituar dhe bashkë me liçenin e Bovillës, në kohën e pandemisë kanë qenë 2 destinacionet më të vizituara nga vizitorët vendas. Domethënë është privilegj që ne i kemi krejt natyrshëm, domethënë Kruja. Bovilla realisht kemi shumë klienta edhe të hotelit po dhe që vizitojnë Krujën, që e kanë realisht nga itinerar pjesën e Bovillës, po e marrin nga rruga nacionale, që mua duke ofruar si destinacion natyre nuk është ideale që ai të kalojë nga pjesa e rrugës kombëtare në për trafik. Është opsioni që të ofrohet nëpërmjet makinave outdoor nga pjesa. Po, që është edhe një tur aventure. Tjetër. Nga pjesa e Krujës, kemi 2 kanionet që janë shumë realisht edhe ato për sport ose për pjesën e piknikeve, domethënë që ka Kruja, domethënë kanjoni i Lumit Zez, ku atje ndodhen 2 ura mesetare që janë shumë bukura, asaj pjesë, edhe kanjoni i Lumit Dros, ose më duhet të them sa problematika tani. Sikur edhe vetëm kaq ti ofrosh, ma merr mendja që për turistët kuriozë ose për ata të aventurës kjo është mjaftueshëm. Për tek këtyre pastaj, po duke marrë pozicionin shumë strategjik të Krujës, për turistët edhe për paketat më tej se 1 ditë apo 2 ditë, paketat 2-3 ditë, Kruja ka shansin që ndodhet një pozicion shumë strategjik, ku mund të përfshijë edhe ture rajonale, ku brenda ditës mund të frekuentohet Kepi Rodonit, ose pjesa e Ranës së Hedhme, apo deri edhe në Shkodër. Pra ti po thua, pse të flejnë në Durrës ata dhe të vinë në Krujë? Le të flejnë në Krujë dhe të shkojnë në Durrës. Do ishte shumë e ndershme nga ana e këmbimit të eksperiencave turistike. Edhe një arsye nga pjesa eksperiencë që kam të liria, po edhe përpara momenti që kam menaxhu zyrën e informacionit, e kam pas perceptu, po tani e prek direkt, Kruja që ndihmon në këtë aspekt, por në perspektivë realisht ne duhet dalim në zgjidhjet edhe ta pastrojmë sa më shumë paketën turistike të Krujës, që turisti mos të vinë në Krujë ditën e fundit, përgjithsisht që e zgjedhin si destinacion përpara se të lërë, me që është afër aeroportit, apo edhe ditën e parë të mbërritjes në Shqipëri, kuptimin ato bën një shkrirje, domethënë. Sigurisht. Për shkak të afërsisë për çfarë ofron Kruja. Po në Krujë duhet vjet për vetvete për Krujën. Kruja si destinacion. Ne këtu është sfida për ne. Le të themi jeta e natës ose shëtitjet, sepse Kruja perceptohet si një qytet malor, ku do vish deri në Kala, do ngjitesh deri në Kala dhe nuk ke çfarë të bësh. Në fakt shëtitoria ose pedonalia është bërë shumë e bukur, aq më tepër që është e lidhur edhe me monumentin e heroit që e kemi në qendër të qytetit, nuk e kemi në Kala. Dhe a nuk do lidhej shumë bukur për shembull Kalaja nëpërmjet pazarit, të ngjitesh në shkallët e tunelit ku kalon dhe direkt në çfarë mungon atje që nuk po lidhet, nuk po funksionon. Po ideja kjo është pastaj edhe lista digje dhe që merret nga bashkia si institucion drejtues,
që realisht pika e stacionimit të parë nuk duhet të jetë pranë zonës historike, asaj pjesë. Duhet në terminal Mirfield që duhet të jetë më tutje, as në qendër kur është realizu, dhe që kuptimi të bëhet një terminal me gjitha parametra dhe sa pjesë, edhe normalisht nga informacion që kam unë nga persona që janë më në moshë, ka qenë menduar të pjesa që i themi në rruga Burrelit, do të nga qenë strategjik, sepse njerëzit që vinë edhe aty marrin kush është interes që ka për qafshtamën, merr informacion bazik aty ose merr shërbimet bazike dhe nisi për qafshtam, nuk ka pse të ngarkoj qytetin, kush është për malin, merr drejtimin për ta andej dhe kush është për qytet vjen këtej, e kuptova. Pastaj edhe çka ka nevojë ky qytet, do të thonë sepse realisht ka një shtrirje shumë të vogël si qytet. Sigurisht edhe jo. Duhet filloj të japim gjallëri të gjithë pjesës të qytetit, duke i dhënë frymëmarrje të gjithë bizneseve, po dhe turistët duke bërë atë shëtitjen pak më të gjatë, thojë edhe pak më të lodhshme dhe pak më të larmishme. Sigurisht. Pra, në qoftë se do e përmbledhim thelbin e këtij episodi, sepse shiko, Kryja është një destinacion jashtëzakonisht i vizituar edhe ne në fakt do t'i kthehemi edhe një herë kur të bëjmë listën e top destinacioneve të Shqipërisë, por nëse do thoshim ku çalon pjesa e të mos përdorimit të Kryes si destinacion më i gjatë se një gjysmëdite, do thoshim lidhja midis jetës së natës dhe jetës së ditës, mungesa deri tani e strukturave akomoduese që po shtohet, dhe shfrytëzimi deri në fund të destinacionit, po në mënyrë autentike. Pra, mendoj për shumë pedonalja ose shëtitoria mund të pajisej me 2-3 restorante se janë tradicional, po ku të ofrohej muzikë qytetare, sepse ofrohet në restorantet e Kryes muzika tradicionale, vallet tradicionale të Shqipërisë mesme të zonës së Kryes, koncertet që bëjmë pleqët e Kryes ose ata që i pasojnë, mund të ishin për shembull 2-3 show të vegjël në mbrëmje në qytet për ta gjallëruar, siç ndodh me qytetet e vogla të Italisë ku ti shikon rëndom, domethënë ku diun, këto shfaqje. Ajo lloj, domethënë mënyre ofrimi e jetës artistike ose kulturore i nevojit të qytetit Kryes, që realisht e ka pas një nga kufizimit që në fillimit e veta, nuk ishte dhe pak qytet homogjen, por në moment që ti, unë kam thënë gjithmonë, kush mund ta thyj këtë tabu që Kryja ka pas si qytet homogjen, turizmi mund ta thyj këtë. Edhe ta lejon. Sepse realisht ne kemi shumë të rinj lokal që preferojnë të rrinë në Tiranë, me drejt për shkak të mungesës jetës kulturore në qytetin e Kryes, po ne kemi një bum vizitorësh të rinj që janë turistë ndryshëm edhe nuk kanë asnjë lloj paragjykimi, sepse që janë një potencial i mirë për ofrimin e kësaj jetës natës, që do të thonë se sjell të ardhurë ekonomike, sjell koqëndrimi më të gjatë, jep më tepër gjallëri qytetit. Unë do duhet ta përfundojmë këtu, domethënë bisedën, do doja që ta konsideroja këtë bërtham të bukur një mundësi për ta kthyer edhe në komunitet, në të gjithë Shqipërinë, në Kryj, domethënë, sepse do ishte shumë e vlefshme që mënyra e ofrimit të akomodimit jo vetëm në Kryj, por në të gjitha qytetet që kanë trashëgimi kulturore dhe historike të ofrohej pikërisht nëpërmjet këtij modeli, prandaj dhe e morëm si shembull. Falenderoj shumë për bisedën. Shumë faleminderit dhe juve. Ju falenderoj dhe ju të dashur miq, edhe do t'ju ftoja që edhe ju, qoftë nga Tirana, qoftë nga cili do qytet i Shqipërisë, ta konsideronit Kryjen një destinacion jo gjysmëdite, as ditor, por një destinacion ku mund të qëndroni disa ditë, sepse keni plot se çfarë bëni gjëra të bukura për një përvojë vërtet të paharrueshme në Kryj.